A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, bismillah ar-rahman ar-rahim, in alhamda lillahi nehmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nasta'gfiruhu, wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina, wa min seyyi'ati a'malina, wa yahdihillahu falamudilla lahu, wa man yudlilhu falahadiya lahu, ashadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu thumma amma ba'du. Të gjitha lavdit, falëndërimet janë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahun e falëndërojmë, prej tij falje dhe udhëzim kërkojmë, ndërsa salavat dhe salamet për shëndetit më të mira mbi pejgamberin e fundit Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam. Mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndarshme dhe mbi çdo ndjekës i rrugës së tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, të nderuar xhamatli, sot është dita e fundit e agjërimit e këtij muaji të madh të Allahut te bareke ve teala. Elusi Allahu xhelalu ala që Allahu çdo përpjekje tonën, çdo agjërim dhe namaz Allahu ta ketë çënuar në veprat e pranuara. Edhe i bën sebeb këto vepra, këto mundime të pakta tonat që të bëhen sebeb për hyrjen në xhenetin e Zotit subhanahu wa taala. Allahumma amin. Në ciklin të cilin e filluam në fillim të këtij Ramazanit mbi shembujt kuranor, pam shumë prej fakteve të Zotit te bareke wa taala, shëmbullimeve, krahasimeve, ilustrimeve të Zotit te bareke wa taala, dhe e tëra kjo vëllezër ka vetëm një qëllim, dhe ajo është drejtimi i njeriu, udhëzimi i njeriu, që njeriu ta gjen rrugën. Po, nëse thot dikush cila rezumeja këtë kësaj, rezumeja e këtë kësaj është që ne të ndikohemi nga Kurani dhe të reflektojmë në vepra me atë çka jemi vadit prej këtyre mësimeve të Zotit te bareke wa taala. E sot do flasim për një shembull të një kategorie të njerëzve të cilët mas shumë të janë ndiku për këti Kur'ani. Pra kitë këto që ka i folëm dhe kitë Kur'ani Zotë i Gjellë Gjellalu, kush i ka shfitzuar mas shumë të janë shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A nëse të flasim për shembullin e sahabeve. Për shembullin e sahabeve. Shembulli sahabeve zër, në Kur'an ka ardhë si përkujtim dhe zbulim i shembujve të zbritur në Teurat dhe Inxhil. Pra ki Kur'an i Zotit Gjellë Gjellalu që ka zbritë Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem na e kujton neve apo na lajmëron neve se këta sahabe janë kanë të lajmëruar dhe të përgëzuar me to apo me ta jehudit edhe të krishterët. Apo mirë po ato nuk jo kanë kallëzu njerëzve. Nëse ata kanë qenë armiq me Muhammedin sallallahu alejhi dhe sellem dhe me shokët e tij. E s'ka mundësi ai me ka dhushin libër dhe ato është i lavdruar hasmitina. E Allahu xhelalu e zbriti një sure ku aty përmendi se në Teurat dhe Inxhil janë të përmendur sahabët e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Andaj kushdo me përcjell me Kur'an këtë shembull, do të ndalemi sot me lein Allahu te bareke ve teala në surën El Fetih, sura 48. Ajeti fundit, ajeti 29. Pra 48 2.29. Allahu Gjellola ka zbit një ajet. Kjo ajet është ajeti sahabeve në krye me Muhammedin sallallahu aleyhi sallem. Pra dhe zërë, fillim ishtë thamë, kush e ka kuptu mas mirë të Kur'an dhe kush është ndiku mas shumë të pi Kur'anit, shikoni këta. Shok të pinga meri sallallahu aleyhi sallem. Thad Allahu Gjellë Gjellaluhu, a'udhu billahi min e shëjtan rëgjim, Muhammedun Rasulullah. Muhammedi është Rasulullah, i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. E ata që janë me të, kush janë ata? Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ashidda'u 'alal kuffar, janë të rrept dhe të ashpër kundër pabesimtarëve. Ruhama'u bainahum, janë të mëshirshëm me njëri tjetrin. Tarahum ruk'an sujjada, ata isha në ruku e sejdë. Isha në ruku e sejde, jep të gune fadlem min Allahi wa rriduane, e të rjeta e tyre është kërkim i të mirave të Zotit dhe knasisa Allahut Gjelle Gjellalu. Si ma hum fi u gjuhihim min etheris su gjud, shenje tyre është, shenje tyre, ftyrat e tyre është se ti mftiru ashe gjurmët e sejdes, gjurmët e sejdes. Sëtë Allahu Gjelluala, dhalike methale hum fi të Teurat, kështu i kena shëmbulli sahabët në Teurat. Teurat i kujt i ka zbrit vëllezër? Musait alayhi salatu wasalam. Domthon për sahabët Ebu Bekër, Omer, Uthman e të tjerë, kush ka ditë para neve bitë e Israilit? Pra i thartë Musait alayhi salatu wasalam, edhe këta që kanë marr pas prej tullzumëve dhe devijuarve prej tyre,
Këte kanë ditë se ka me arë një pengamer, njërzit më të mirë të pengamberit kanë me kanë njërzit e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Andaj që ka thotë Allahu gjelluala, dhalike me dhaluhum fit të vratë. Kështu jo këna kanë zu, bivit Israel, kështu kanë me kanë sahabët. Pasaj thotë, u e me dhaluhum fil Inxhili, edhe një shembull tjetër, ja u këna shpjegue, bivit Israelit një Inxhil, ma vonë, kër ka arë Isaj aleyhi sallatu ve selam. Si ja u ka shpërshkujt nësarave, i tharve të Isajt a.s. Thetë Allahu Gjillu Ala, ke zërëin e khërëgjë shatëa, fa e zërëhu, fa stëghle dha, fa stëwa ala suki, ju e gjibu zërëa, li e ghidha bihimul kuffar. Që këtë shemull të mrekullushëm të Zotit të bareke, vë tjala. Shemull i par ishte për sahabët në Teurat, shemull i dit i sahabëve në Inxhil. Thetë Allahu Gjillu Ala, e atyre në Inxhil, qëfar ju thamë? Është sikur shembulli një të mbjellore. Akhraje shat'a, e nxjerr filizin, e bimë e vogël, kur del, e gjeva, gjethi i vogël. Fa azarahu, e pastaj ndihmohet kjo gjeth. Vaditet kjo gjeth. Apo kujdeset dikush për këtë gjeth. Fastaghlada, fillon e forcohet. Fastawa, e merr përpjetjen, apo i merr kontë veta. Fa Allahu jallala, fastawa ala suqi, qëndron mbi kërcellin e vet, mbi kontë veta. Ju'jibu zurra'a. Mahnitën bujqit. Mahnitën bujqit, kush i kanë zërë që shtu ka qpejt? Nëse shikove zërë, për 23 vjetë, Muhammedi s.a.s. kam bjell njerëzi për 1400 vjetë, e deri sa të ketë vjetë, së në shkullë, më diko që këta. A da i thëtë Allahu, ju e gjibu zërra. Nuk ka në gjajshme më kështit në bjellë. Sa të dush në bjellë ti, sa të dush punot ti, sa të dush, asë kush së mundet me nëzirë, në këtë dunja, njerëzi si Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shok të vet. A ka mundsi? S'ka mundsi. A ne për shembull, çu do të vinte të mësimet, sahabët vezë janë brezi më i mirë që ka jetu vetë tokës. Thot Allahu xhallahu ala li yghidha bihimul kuffar. Bujqit mahnitën e dikush ha mlefosët. Thot Allahu xhallahu ala dhe me këtë mbjellur dhe këtë të dalur kështu të fort, duke qenë pak nervozohen jo muslimanët. Janë anërvozu Ebu Qehli, anërvozu Umeja, anërvozu Utbeta, krejt Arab pagan janë nërvozu e. Pse? Sepse qaty, pi qaty ka dale mbjellora, a ke pati përshimu kur e ki një mbjell mbaqe. E dikush të të qire, që kjo ka mu rrit, atë që madhe ka mu bëhe, ka me tazon shpijen edhe ka me të rëdzue. Ti qka thu? Po une e shkulli sa e vogël. E Allahu qka tha? Fe e zara. E dikush e një moj në shpita të nëve, me dal një mbjellur, e cila i rëzën ata, e a i s'ka mundësi, edhe pse është vogël. Ata janë konë sahabët dopt. Tre vjetë kanë hikë tinza. Tre vjetë s'kanë guxu me thanë, jena musliman. Ata ka shumë transmitime sahabja, por që më dhe ka pranu një sahabë e islamin, edhe në muabet e si, por që ka kalëzu kërkujna. Ka konë fështirë. Pse? Sepse kanë vra ata. Apo, e Allahu gjelluar e voni i bret për këtë njërzimin, që aty mba që ju ka dal, sahabja, s'kanë mujtë, tu ka një dopt, s'kanë mujtë me me i rezistu. Thetë Allahu gjellu ala, wa'ada Allahu ledhina amenu wa amilu salihati minhum maghfiraten wa ajran adhime. Thetë Allahu gjellu ala, e Allahu u ka premtuar atyre që kanë besu dhe kanë vepruar veprat të mira, ha, minhum, prej tyre, e këtu ka arve sahabët, tabinët, e këtu nga kitë ata shka indjekin ata, maghfiraten, falje për Zotit. Falje prej Allahu gjellu ala, dhe shpërblim të madhë. Dhe shpërblim të madhë. Kjo është ajete vezër në surën El Feth, në shembullimin e sahabeve në Teurat dhe në Inxhil, ndërsa Kur'ani na i ka rujt neve ata. Kur'ani neve na i ka rujt ata. Andaj kjo është vëzër ajo që do të flasim sot me lejnë Allahu te bareke ve teala. Ti japim tani një shpjegim vëzër të përgjithshëm këtij ajeti para se ndalemi me mësimet e sa ti kanë dhënë dietarët nga kjo ajet. Kjo ajet vëzër është shumë i madh. Neve me një ligjeratë kemi mundësi me domon përfshi në koment këtë ajet, por se do ndalemi disa pika shumë rëndësi që ta kuptojnë kush janë sahabët e që ta shtohet dashnia e që ta dim vlerën e tyre, e që të vërsulemi në ndjekin e tyre. Pa më dishëm ju shku mas. Që për shembull, Ebu Bekri, a koni mirë, a su koni mirë. Dëgjoj shembullin, Kur'an, e pasaj ti e mërrash. Edhe e mërrash dhe kush i cili i shanë sahabën, në qëfar dhe rejze ka ra. E mërrash si cili shka të dyshon të sahabën, në qëfar smuje të zemës ka. Karaj. Andaj lutemi Allahun xhelalu që Zoti onde bareke ve teala na mundson fillimisht me e kuptu Kur'anin edhe me ndjek shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Fillimisht zot ka shumë komente, ne do të zgjedhim nga komentet e ulemave atë çka e shohim më përshtatshme, sidomos nga shembujt e
komentet e sahabeve. Fillimisht vëzër, Muhammedun Resulullah. Qiko, e ka njësë Muhammedun Resulullah. Nuk ka thonë Resulullah Muhammed. Asë nuk ka përmenin diçka nga pengamëria pastaj Resul, po njerë ka thonë Muhammedi. Kështu është, në gjurë në Shqipe, Muhammedi. Kësa i thënë, krye fjala. Kër i thudi i kujti kështu Muhammedi, qka pratë? Kalzusin, qka? E Allah o thotë, Muhammedi. Qka Muhammedi? Muhammedi zërë kite njëfë në ju, po tash, a i nuk onë është Muhammedi më. O konë dërin 40 Muhammedi, pin 40 është Resulullah. I dërguri Allah. A ne Allah u gjelore e boni argument Muhammed samë. Sigur që thamë, nga se nuk në premtoj koha me përmenjë, të ligjerata e djeshme, e patëm shembullin e dritës Allahu, apo me kandil, me vaj e cila ndezet. Qka tha Allahu gjelluar, je kedu ju dhi, vaj do me ndryqu pas jarën, gati do me ndryqu pas jarën. Një nga komentet që ka ardhë, kanë thonë disa prej ulemave, Muhammedi a.s. veç ku ta shifsh, gati të binë që për nga mberë, ku të fole e vullus. Më në vezër, Muhammedi s.a.s. veç kër e kanë pa njërzit, e kanë dashtë. Apo? Ande Ebu Talibi pi dashnijës e kanë brojt. Pa e bezu që ja për nga mërë. A më nëshme para nuk vetëm një njëri sa i mirë dhëtë më kanë aj, ale i salatë të selam, që ti ta ndihmosh duke mos e besu ata. Qëfar njëri është një njëri i cili ti thukë shyre, feja jo të gabimo, këtë gabimo. Nuk e vërdet kjo. Ebu Talibi ka thonë, nuk besoj se i për nga mërë. Nuk besoj se i dërguar. Me gjitha ta nuk klau. Nuk la pa ndihmua. Dhe ka vujt 3 vjet embargo me nipin e vet, a kanar arat i ka nga, po hajt, këto shka i besojnë, e ti pëse po vun për këta, apo, që ka thonë, po ka thonë, a ka be matë mirë se djali jam? Në nipi jam, a ka, a gjema një njëri që ja ma i mirë se Muhammedi s.a.s. Pro, leje kuptimin fetar, sa i s'ka folë me kuptimin fetar, po gjema me një matë mirë se ki, si të ma gjenë një matë mirë, po, apo, aje kam bi vlerësu, mbi djem të vetë. Mbi Aliun, mbi Akilin e kanë vlerësuar. Andaj vëzër, Muhammedun Rasulullah. Muhammedi, Allah o thotë, Muhammedi që a kitë për njifni. Apo, gati veç ku ta shifsh, ta ludon për pengamberi. E ku të fole, Arab që kanë dhënë ku të fole mos së nërëziston të atina. Andaj, Utbetu në Rabia, vëzër. Utbetu i në Rabia. Utbetu në Rabia është baba i Hindit. Baba i Hindit. Hindi, nana e Muavijës. Ki kur ka shku me këthi Muhammedin s.a.s. mi thonë a do gra, a do pare, a do pushtet, ja ka ofru një ofert, edhe Muhammed sa me ka ngu edhe në fund veç ka thonë, a e kryve ti po, a pa nështë tash me folë, e rejni tonë, ti folë edhe unë me folë, ta po e rejni tonë, unë folë tash, fjala për ti, Muhammed sa me hisë folë, Bismillahirrahmanirrahim, janë isim lezi Kur'an, dhe zërë ata ishin Arab, e shioj ka a gjuhën, dhe e kuptoj kësë që kjo është pi Allahu Gjellë Gjellali. Adin që ka ndodhë, vëzër? Ja ka lexuar surën Fussilet. Ja ka lexuar një faqe e gjims, deri sa, ja ka nu dorën në gojë, për të betona në familje shuj, mo. Pse? Shuj se du të përbo me tije. Shuj, mo. Andaj, tu ardhë ki pastaj, a mune paramenu, i ka bo bejnë familje, nga sa ta familje nga bo së gjenë masrej. Ka thonë, të baj bejnë familje, veç shuj, u kri, harohi oferta. Pse? Se ka kënë të livri zemra dhe zë. Pi Koranit matë Allahu të barek e vëtala. Kër a këthite ata, ata që i kanë thonë, a, të pas ka bojë se jire Muhammedi. Sa e që i ka thonë? Ka thonë, leni pak kohë të menojna. Mosu mini minjarë armiq, leni pak kohë të menojna. Po mu kohën për nga mërë. Sa ta rap të kanë ditë, se Ibrahimi jo për nga mërë. Ata e kanë ditë që ka për nga mërë. Po kësë kanë për nga mërë, që shtu ata kanë thonë. E Utbeja ishtë një rimeqëm, shka tha, ani leni pak ko. Ata thonë, atë pa abo se jire. Sepse Muhammed i samë dhe zërë, kur folke, s'kish më mundësi. S'kish mundësi më refuzu t'i bësh. Andë që ka dhe zërë, nëse kena po Muhammed i samë sëllëm. Po në edhina se s'ka njëri gjallë e dëvdekt. As këni pari, as kujdo pari. Kujdo gjëtiju, s'ka njëri që neve në eze zemën si Muhammed i samë. Pse, a ke pa? Jo, pse? Po Allah e ka po Muhammedun Rasulullah. Gjenjanin. A më nështë me da një gjeni dikun me thonë, baba, u dashka me njëherë, barëm me rishiku Muhammed Samë, jo, baba, me të folën sa dojë. Me të folën sa dojë, pëse, se zbohat si ajë, asë njëherë. A, Muhammed, Rasulullah. Ta një vezë nuk ka temat e Muhammed Rasulullah, po, që ki i ka bo këta? Shemë dhe për sahabët, po, kush i voni këta sahabët?
I boni Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra Muhammedi është Rasulullah. Pasaj thotë Allahu te bareke ve teala, walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar. E ata që janë me ta? Kush janë ata me ta? Dhe shikoj vëzë si ka ardhë, nuk ka thonë ata që janë te ai. Se ka gjuhë arabe, ka shumë shprehje, o kur të fosh me stil, ka shumë shprehje. Mënush me thonë, ata që janë te ta, ata që kanë kujshi. Apo, jo, tha, ka thonë djetarë, e ka përdorë Allahu për sahabët, në raport me Muhammedin s.a.s. shprehjen që mas shumë t'i lidhë, e ledhine ma, ma i thonë kur ti në gjitë është dikujna. Ai kryen gne, ato kryen gne, ai kryen gne, gne, apo, abdes kur mirë ke, a i dini vëzër, Muhammedin s.a.m. kur ka morë abdes, pikat e ujtë s'ka ronë të këtë. Pikat e ujtë kur s'ka ronë të këtë, se e kanë morë këtë ato. Sa dush me dash një njeri që kur të morë abdes, mës me lanë me tra pika ati në nujë, mës me ra hiqë, hiqë, asnja. Mës me dash shumë. E thotë Allah u gjellora, e ata që ka janë me ta, me Muhammedin s.a.m., i kanë do cilësi, e tani vinë cilësit. Kjo cilësi që adhini, që ka dhvenin, është në Teuratë. Pas sa do dhinë të shembulli Inxhilit. Thotë Allah u gjellora, e shiddau 'alal kufar. Në Teuratë, Allah u gjellora ka përshkrujtë sahabët kështo. Cilësia e parë. Pra, pas cilësi si sahabe, cilësia e parë. Janë të ashpër kundër armiqve. Janë të ashpër kundër armiqve. E shiddau është kur je i fort. E shedid, i thënë kur je shumë i fort. Apo, pra, ka arë në koment, ghiladhun alejhim. Nuk shlojnë pe në ata që ka ju thotë Muhammedi s.a.s. si hak. Kër i ka thonë më nësëm diçka hak, atë i ka poshë jehudit kujshi jo, dhe zëm. A i diçka të mëmë kujshi jo, dhe. Së ditë njërë, ti kujshi e stanë, kur dë njëherë, ndodha po, mësë mi pasë me ndimët njësoj. Po më fosh ka i thu, a një kujshi, hajtë, ti tamë në temën. He, sabi, he, veç e jemi, ja. Jo kupti veç e jemi, veç ka thohë Muhammedi s.a.s. E shi dhe, edhe kufar. Që ati ka mësë jehudin? Jo, veç i thohë Muhammedi s.a.s. Ato, parëmdo, ato janë ngonë i thartë librit, edhe ka thonë, a kena të vratin, kena të vratin, a ka thonë, e shi dhe alë kufar, sepse shka thoje Muhammed s.a.m. është hak, që ka dhe zërë, kjo cilësi është e madhe, kjo cilësi është e madhe, e pëse jo ka përminë Allah këto cilësi jehudive, e pasaj ma vonë të Isa a.s. në Inxhil, sepse jehudit që do të vinë, kanë pas monument tash, për cilë me vëmendje. Gjdo cilësi që ka jo ka përminë Allah të sahabeve në të vrat, me gjdo cilësi ata kanë problem me vetën. Ata, vend se mund kontë ashpër me armiqt, me kriminelt, me zulumqart, ato janë bot ashpër me Muhammedin, s.a.s. Qysh du të mund kontë, dha? Atë ashpër janë masa që i kanë vra për nga mbertë, dhe kanë dash me vra Muhammedin, s.a.s. Kanë dash me vra jehudit, kanë dash me vra Muhammedin, s.a.s. dhe thua disa transmitimin se e kanë vra me helmimin që e kanë bëhe në Khajber. Thotë Allahu gjelluala, të ashpër kunder armiqve. Kanë arë shumë komente, dhe zër, kanë arë për shemull, kel esedi ala ferisëti. Sahabët me armist janë ngonë sikur kur e kap Leoni viktimën. A i hikmo, Leoni e ka dërsa të të kape. Kur të të kape, shkove. Ama ki kona shumë kali madhë, si interesonat ima. Sepse Leoni dhe zëtë cilin cici e ka. Apo, të është normal, plot njëzve e njën vetën Leoni. Apo folmi sahabët, Allah. Apo volmi sahabe, njëri thotë, unë kumë ditë që jam Leon. Odo, për sahabët për volmi, jo për ata që ka pretendojnë pretendime. Sahabët e me mësam, me i gjmonë, me pajtimin e kitë njërës në janë qësru. E na edina. E ku të kapë Leoni dhe të ratë, qëllën mo? Nuk qëllën. Dhe hini studioni të studime, sa të dushka, është një kanal, veç me këtë punë mirët. Shikoni qëfar cilësi ka Leoni dhe zërë. Dhe qëfar goje ka, dhe qëfar dhamë ka. Kur të kape, a ka gjasa. Ka mundësia shkull të dhamë komplet, e ngrej, ama ajo së tashlon viktimën. E kështu kanë thonë djetarët, janë sahabët me dëvërtetën. Kur të kapë me dëvërtetë, nuk të shlonë, mo. A i kanë thonë ato arabë dhe këshire, Muhammed Samo, Resulullah, ama, helbet, dishka, shka dishka. A i ka dekë Muhammed S.A.S. a ata e kanë vazhduhe rrugën e tina. Alej salatu vë selam. A dhe kanë thonë disa djetarë, ata e ka zinë kështu. E dita, kanë thonë, latë, khuduhum fihim rafe. Me kriminel, me zulumqar, me të këqi, me gjunahin, me mëkatin, me kufrin, me shirkun, hitë si kap zbutja. Ti du për shemë të zonë ashtu. Mi ju pasë thonë, a be baba jotë për thotë, ka thonë, ka dalë, baba jotë, a ma Muhammed se më ka thonë kështu, u kri. A baba jotë, së më interesonë, nana, nuk më interesonë. A da i shikot një sahabë që i ka bënë anë vetë. Ka thonë, o birja, si më stalesh fejnë e Muhammed i sallem, unë e dalë,
koriti. Ka thonë shumë korit. Ka thonë e dalë nudhe, as ha, as pi. Edhe kur të mvejë se njerës të thonë, që e gjalija ma ka bo qështu. Ka thonë e no, këshirë, më zdil ti, nuk ban me dalë. Që e bukën, që e ujë, më zdil. Ka thonë, jeja le e feja e s'ka. Ka thonë këshirë, unë e bukën të japë, ujën të japë. Zdba i zullu, shka du, unë e të respektoj, feja nuk e la. Pasa që i ka thonë, a helbet, që ty, që të pini shejtani, që i pini plot, ka thonë ti me dalë nudhe, që shtu që shpëthu, me këtë kusht, me lanën e fejen. Nimi shpirë të ajnëna ime mi pasun se lo fejen. Ti delë nudhe, o, gjalli ma ka po kështu, për shka, spele fejen e më nësam. Ka thonë, nimi herë që ati mund gjallë, mund dekë, mund gjallë, mund shenjës ma le. Se unë jam, në vërtejtëm, unë jam me Muhammedin, Resulullah. Apo, këni po, shpesh njëzi ku shzojnë. Thot, a, pak, qështu, apo, i shiko, nëse jitë vërtejtëm, nëse ki hak, nëse ki me Kur'an, s'ki nevoj mu shqetsue. Andaj thënë djetarët, për të vërtejtën, nuk i ka kapluhe asë njësat. Andaj për shemë, redit për ditë ka vjedhë, i thojnë, e një gruje prej fisit Elhamidije. Një fis, i Arabbe, i madhë, një gruje për tënë e ka vjedhë. E thash, a mund ishë për nuk e zë për një fisit, të azojna njëm për autoritet, për famë, e thash, për njën për ati ka vjedhë, një gruje, plus gruje, madhe, madhe. Edhe kanë artë e Muhammedi s.a.s. Kanë menu që, nështë ta ka, se jo kete këshin kuptu islamin fillim qështë duhet. Edhe këshin artë të Muhammedi s.a.s. A ka mundësi këtu na me bodi shka? Sepse të ligjit dijej, për atë shka vjedhë. Thot Aisha, radiallahu anha, kër kanë ardhë mi thonë për nga mberi s.a.s. A mundët mu shfuqizu kjo për këtë gruje? Se nga del marja e sen më zdale. Ka thonë, ojimullah, shikon, kjo dhe zërë kjo e këta atë e ka po për nga mberë. Ka thonë, betonan emnin e Zotit, Allahu Gjellë Gjellë. Lau enne Fatimet e binte Muhammedin sarakat, si kur Fatimja e bia e Muhammedit me vjetë, unë i aprezdorën. E shkajnë të menuja? Ja, a që i ke Muhammedi s.a.s. Për na nuk kena qelna këtu mbretni, as dyqan, as grup mafioze. Kjo fe, kjo është fe, s'ka këtu që intervenon dikush posë Allahu Gjellë Gjellë. Aj me toleru, diga me tolerojna, se tolerojna, nuk e tolerojna. Tha, qika jeme? Ja, ma nga që tu s'ka. Qika jeme? Me vjedh, edhe vërtetot, unë që tham, a pe ja falin, a s'pja falin. Unë i aprezdorën. A ka ma kaqë që ka që këllëse? S'ka ma kaqë. A mund ma nga të më me shku, shka kështë e bo ti për ligjin Allah. Që shka kështë e bo? Kaqë. Andaj, që këllë dhe zërë, e shi deallë në kufar. Nuk shlojnë penja ta në dëvërtetën e Zotit të bareke, u atë e ala. Pas e të Allahu Gjellë Gjellalu, ruhama u bejnehum. Janë të mëshirëshëm nda njëri tjetërit. Dhe këllë dhe zërë është qudi. Qudi është se, që shdo dhinë të nësimet, është qudi se një njëri në këtë ashpërsi. Si mundët ma momentit më shëndruhe njëri butë shumë, ruhama, rahim. Ka thonë djetartë, kjo është qëtësia sahabeve. Pi ashpër kundër batilit, ku ta shifsh për të vërtetën, zbutët. Unë e përjavë vesh një shembull dhe ju krasoni se ka shumë shembull, nga se tani nuk kena një histori se du të me hivë shumë gjatë. Omar Khattabi, dhe zërë. Omar ibn Khattabi. Ka shumë rastet që i ka ndodhë Omerit. Kur ishte një njani që i njifë kjaj, e që ishte pagan, që i thëtë, përshimu, vike njani të penga Mehdi Sazellem dhe dojnë të me bota vera, ja po. Ka orë njani dojnë të me vra Muhammedi Sazellem. Edhe, penga mësëm i dha leje. E ta shikoj, shka të më Muhammed Resulullah, i dha leje. Kje e nali tha, shiko, unë shka di për ti, e di pse kje arti, po të ka dhonë leja, i hinë. Tha, s'ka ftyrë ma u rejtur se unë e se ti. Shumë të rejtë, a dish. Ama ka dhonë leja i pari, i hinë. Jo, respekt, disiplinës, nuk shkom për të kësana. A e, omele ka po që ki, po do me vra Muhammed Sazellem, a ka dhonë hinë. Kër ka himra e nali, Muhammed Sazellem, ja ka prezentu islamin, a e ka prunu islamin. Dhe i ka kazu, ka dhonë, mëski ime më vra. Mëski ime më vra, po. Dhe ka thonë, këta se di kur kush përreqë Allahu Gjellë Gjellalu. Atër e ka prejme islam. Kur ka doli ashtë, e ka qafë më në Khattavi. Ka thonë, hecë këtu o vla vjem. Ka thonë, s'ka njëri që mujë me dashë më shumë se ti. Që ki dërëshim, dhe gjërë? A më ne bandi ku që ta? Së më nëshme bëdhe. Po që më njërën ti, ti edhe kur pajtohësh me dikantu, ani pajtohë me ma hajdi, shala ma vonë folmi. Ma që janë 20 vjetëve. Pse? Sepse ti nuk e kiket, Muhammed Resulullah t'instalume edhe na, në nivel që mrena t'hinmës e dalmës, maj urejturi mu bo maj dashori. Pse? Sepse shire, ti, une të urejta, shkaku i Muhammedi s.a.s. edhe shkaku i Zotit. Tash, dole u bane ti me Allah unë dhe për mësam, une të qafi. Une përqafoj, s'ka problem. A mune dikush me bo këta vezër? S'ka mundësi. Veç sahabët e pengamberi s.a.s. A në djetarë vezër kanë nanë, sahabët
Andaj, për shembull, çdo dim te kush i llogarit sahabët të prisht. Defekti i malit atij të madh. Mund të më dal kufër njëri, po nuk i besoj disa prej sahabëve me emra, mund të më vaje kafir. Hiç del prej fes Allahu te bareke ve teala. Andaj ka thënë Allahu xhelala, janë të mëshirshëm me njëri tjetrin. Ka shumë shpjegime, domethënë se janë tolerant me njëri tjetrin, apo kur është pyetja e vërtetës, nuk marrin hujum, sikur e para. Dhe ka ardhë sikur prindi me evladin. Sa është i mërshishëm, dhe zë? Kështu kanë qenë sahabët mërshishëm me njëri tjetërin. Kështu ka ardhë se kanë qenë mërshishëm me njëri tjetërin. Pasaj thëtë Allahu të barek e vëtjara, të rahum rukë anë sujgjede. Këta ishe ruku dhe sejgjde. Sifati maj madhe, zë, me të se një ndalu sahabët ka qenë rukë anë sujgjede. Ruku, sejgjde, ruku, sejgjde. Shumë kanë falë namaz. Shumë kanë falë namaz. Andaj, sahabët, kërë janë si cu lezër, prej kretë veprave të shumë, dhe që ka atë janë vërejt, ma e madhja për tëre, është pa se kjo për falë ka shumë. Për falë ka shumë. Andaj, Hasan al-Basriu ka thanë, sahabët i kemi njoft me namaz. Mërë, ato kanë po shumë veprave, lezër. A ma namaz ju konë, dhe mënë, ajo, adresa me të zëntinje, që ki, u falët ki. Andaj, dhe dalohu gjellora, këta dalohen me rukë e në sujgjede, shumë ruku dhe shumë sejgjede. Thetë Allahu Gjelluara, jebë të gune fadlën minë Allah. Pse e bojnë këtë këta dhe zëtë? Vetëm duke e kërkuar fadlën e Allah, mirësinë Allahu Gjelluara. Cilë është fadlën e Allah, kanë në djetarët, komendë ndryshme, mirësia e Zotit Gjellë Gjellalu, begatia e tina, gjenneti i tina. Pse e bojnë këta? Me e fitu e gjennetin Allahu të bareke, vëtë jala. Thetë Allahu Gjelluara, varidhuanën dhe me e kërku kënaqësinë e Zotit. Nëse i thu sahabës, pse i ti bapë e këtë qëto? Dhe vesh për Allahu Gjelluar. Për kanë tjetër. Andaj ti ishe sahabë dhe njëherë, në gjajletë se një ka po do vepraj. Andaj Bilali, radiallohan, dhe më Bilali, kërë e ka tërturue e Bugjeli, i ka thonë, ku e gjete këtë sabër? Ku e gjete këtë sabër? Ti konë, me më farfonë, nuk i konë me s'ka shtërim ti? Apo, mirë po, shahadeti, kur hinin zemën e tina, qëtër njëri nëzirë, dhe zërë. A në kanë zirë njëve qëtër njëzi? Shadeti, la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, këtë dhe shohim me lejnë Allahu të bareke, vëtërë. Thëtë Allahu Gjelluara, si me hum fi u gjuhihim min etheris su gjut. Shenjë e kitë që sajna, e sahabeve, është se në ftyrat të tyre ka gjurëm të sejgjdes. E cilat janë gjurëm të sejgjdes? Plot njërzi kërë rezojnë këta jetë, kujtojnë se është ajo që zakonisht, ma Arabëve ju bëhat një shenjë që tu pi sejgjdes. Ro, pi numrit të madhë të sejgjdeve, do njëherë kjo, apo se kur të shtypsh dikun me një ven, ajo le shenjë. Arabëve ju ndodhë shumë, si të mos edhe në botës ku janë më nga ana e më të zi që janë. Ju mbetet këtu një loj sejgjde, një loj rethi, i cili aludon se ky ban sejgjde. Mirë po uleman ka manë, nuk është kjo këtu. Nuk është kjo këtu. Sahabët, nuk është për këtu. Sejgjde. Po çfarë sa për sejgjde? Kan thonë sepse kjo sejgjde mundet më i bëj atij që ai adhuron Putin. A e kuptove? Ai që ai adhuron Putin e nën krijën sejgjde. Ai edhe shka bën shirk. Ai jet shenja, jet toka e lëshin. Mirë po nuk është për qëllim kjo. Andaj kan thonë dietarët, ka ardhur shumë komente. E para kan thonë bardhësinë e ftyrat e tyre. E ke vërejt sahabën se çiki para më, ata s'kan qenë bardhësinë Allahu. Apo e asë dëbardë, si ata shkenë më dëbardë se na. Po kanë qenë një lojë mesatarije. Po kanë anu nga ezeza. Kanë anu nga ezeza, jo të zi. Jo të zi. Apo, e tani, këtë bardhësi, kanë e kanë morë dhe zë? Këtë bardhësi, e kanë morë nga sejgjët të shumëta. Allahu natën, prej sejgjëve të shumëta, ditën i ka zburu me një lojë, do mënë, është shije që ti e vërejnë të njëri. Është një lloj bukurie dhe butësie që e shlon njëri kur falet shumë. Kanë thënë dietarët, kjo është e para. E dyta, ka thënë prej sejdeve e kanë vërejt khushuin edhe semtin edhe të wadoj. Tri gjëra. Domthonë, shenjë në ftyrat e tyre është sejdeja. Kanë thënë e para, husnu semt. Sjellje e pakrahasueshme në të mirë. S'mund është me gjithë si ajë që s'ilot mirë. Apo? A në vëzër, në historinë e sahabeve, sa të muni, dhe historinë e Muhammedi s.a.s. Gjene ku të dush në dunja, kush s'ilot me të parin, si këta me të parin. Po, ku të dush në botë, nuk mund është me gjithë disiplinë që shë gjenë të sahabët me Muhammedi s.a.s.
është diçka e mahnitshme ajo. E nuk s'dit njëri që me ka rasue. Andaj ka ndonë djetarë, e para është sjellja e lartë. Sjellja e lartë. E dyta, kanë thënë, khushua, frikë për Allah. Si e ke pasë hapën, e di se qëki i tutë të zotit qëmë. Shtu kanë thënë djetarë. Si me hum, fi u gjuhim, e thëri së gjutë, shenje tëre është në ftyra nga gjurëbët e sejgjës, si ta shqipë sahabët e di se qëki i tutë të Allah u gjelluarë. Andaj pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam ka thënë për disa prej tyre, po edhe për muslimanët që ka vinë mas, se ka disa njerëz si ta shifsh ta kujton Allahun xhallahu ala. E di kanë si ta shifsh kanë ta kujton, njëri ta kujton zinon, njëri ta kujton muzikën, njëri ta kujton rrenën, njëri ta kujton dallavell. Varet me punën që ka mirë ta kujton. Nuk mundesh ti me bah për shembull, ta zona. Në njëri për shembull që ja ka matash, më thon, subhanallahu si beshë sta putut më shumë bi Zotit. Jo be valla nuk ka ashtu. Ti si ta shifsh ta shkon me një me botën e dallavell. Apo ti kurisha ata për shembull që luajn vazhdimisht shah, çka shkon me një? Akhiretja? Nuk mundet me qëkur akhireti. A njëri tha, o gjo, tha, a ke dëgju se shahi po të arrit ke, po të zhvillë ke menën. Po është pozare këto për staje shumë të dishën po janë. E mo gjenia. Jo, be Allah, nuk a qështë të ka rrejt. Andaj, qiko, qka të bajsh, ta leshej. Qka të veprojsh, ta leshej. E rrujsh ka ban. E rrujsh ka ban. E këta vëzër, qka banin, thotë Allah u gjeluala, këto kanë shumë vepra. Ama shen, që e vërejet, tutën shumë muhe. Ta për mua, s'ka të ta, as nana, as baba, as hala, as kushi, s'ka, si tjetë, po, këto mi thënë Allahu diçka. Aj, mësani, aja ban lukëthi vetë, aj se këshirë, mo. Andë që ka meri të këshirë, të ka thënë aj him, se për mua, unë s'klamë i. Me më vetë mu, unë s'klamë i. Ama të ka thënë aj, him. E ta shdëzër, a pe kupton ti, sa përket mu s'klamë i, po të ka thënë aj him, që ka pipe këtu? Se une atë, kësha prishë, jo, nuk ja prishaj, shka të mdoj unë e baj. A imi nga kështu vëzër? Kur të dëgjojmë se Kur'an dhe hadithi dhe të dishka, e ti thu, s'pa ma banë mua, vëlla, pa ku shi e ti me ta bajnë, vëlla. Na nuk kena këtu tash kolaj lukë, thësh. Va, ti që feki, vëlla, a s'pedo, ani, ti s'pedo. Ti apedo, jo, duhet mi ju përmbajt, Muhammedun Rasulullah. Shka të thojë Muhammedi, sa i dërguar ja, i Allahu të bareke, vëtjara. Andaj ka nënë, kjo është prej senjave të sejgjës dhe të vadoj, për ulja. Sahabët se kanë qenë shumë për ullër. Shumë për ullër. Për ullja, të vado i thojnë, kjo është, mund, i thojnë në gjunë psikologjisa, po asoj sileve, modestia. Po nuk është kjo. O, modestia, dhe mund, ata nuk janë konë modest të lopë, dhe mund, kuptimi që s'po di shka me të bënë. Jo. I për ullër, pi fuqijës të madhe. A e kuptot tash? Dhe mund, ka dalim dhe njerë dikuj, ti dhe njerë jashtë në s'ki ta katë me ta, Allah. S'ki ta katë me ta. E dikuj t'ja shlën ujën se ujën se ki karakter. A dalon? Apo, andaj omër Khattabi, që ka i thënde? Oje njerës, kër ja shlën ujën e ujën, se kam pitutës, ju për i përzini pa, nuk e kam pitutës, e kam pitutës akiretit. Derzi din, tutë akiretit me tutë. Nuk jam të ja shlën ujën une, se ka thënë, më smukon kja meti. Unë ndryshë mirë më vengë, unë s'ta shlën ujën. A më më shparë omër Khattabi, dhe andaj muslimanëve zë nuk ja shlën rrugën tjerëve se smunët. Jo, rajonjeri ka nervoz, ka është temperament, këti ka e. Edhe aj mundët me bo diqka. Por, ja leshen për ullja, për Allah u gjelluar. Jo, ka Allah. Ahmedi dhe zërë, i fort ishte. Imam Ahmedi, i fort ishte. Maliku, i fort ishte. Apo, Ebu Hanifja ishte i fort. Dhe kishte mundësi me bo. Por jo, qëfar, thote, hasbun Allah, lejen Allah. E kjo dhe zërë lejnë Allah, nuk u dëpsi, o forcë. Qka tha lejtë salatë islam? Lejtë se shedidu, e shedidu bë sora, nuk u i forta i mpilivan. Dhe që shtu e mosë në Allah? A di se rëdzoj? Po e di, Allah. Po tjetë dhe vini besutin i kështë rëdzu. Ta e ku një holë. Mirë po, tha për e mësam. I forcë është ta i cili e ma në vetën. Hajtë ma e vetën, njoni të shanti, shuj. A qka së thotë ti shuj? Që kjo forcë e mosë dhe dhe fëmijës të trajarë me e bojë nervoza i në fund janë njësë edhe ajtë të cullë mua, po. E tani vëzër, fuqia e këtire kërë ishte, të vado, u përullë që i për Allah unë gjellë gjellë, jon nga tuta, jon nga dëpsia, jon nga naiviteti. A me kurimit e naiviteti, vëzër, lidhët me këta, e dini, tash, folën për Omerin, dalëmi pak të djali vetë, Abdullah ibn Omeri. Këni dëgju për djali në Omerit, a ka pasim në Abdullah. Osh një ajet në Kur'an ku thot Allahu Gjelluara, ju sun hinin gjenet pa e dhonë matë mirën shka e kini, shka e doni. E Abdullah ibn Omeri kishte pasuri, gjali Omeri, kishte pasuri. Edhe i kishte dëshërftor.
kur do që i pëlqen të dhe një shërptor prej devotshmërisë, dhe i ke shko, ti i lirë, vla. Edhe, ato tash e kuptun se Abdullaj e dhe i ka vla, falu një diavë mirë edhe të shlonki. Edhe erë dikush për familjarë i tha, o Abdullaj, e kanë kuptu ti shka i të bo. Tha, shka puna? Tha, këto e kanë kuptu se ti si pe do njonin, shka ku i devotshmërisë për shlonë. A më tha, kanë ishtë ashtë do mu aktruë. E shikon, lezër, se kite mek, e ki po do ku të vinë, o dha, se diti këta, ki e dike me dha. Abdullaj një omerit për ka zonë se ka mundësi që kjo me ndo, pa, a, nëse ti të ka shku që kjo në men, pa ti një milion herbë i ka shku në men. Qka tha? Më ngarra në billa, i këtarar në bi. Kush në mashtron në mën të allajt, në mashtromi me ta? O ma ka qita i allajnë për para, po? Po, nëse ka mua problem, më dha. A këtron, a saktron, a veshët, a deshët, për mu sa problem, mua jo. Une e kumnu adres, po mdo këti mirë. Ma e të, a e lexum në hadithin e pejgamberit sa sem sa i Bukhari, që njëri ka dhënë sadaka zinaqarës. Një thotë, Allah, Allah. Po, lejë, Allah, e për Allah, të dhashme, dhënë, lejëti, më për. A po, andaj, shiko dhe zërë, të këta njerëzi, përruksia, mon, ruhame, ajo, shenja e sejgjës nuk ishte dopsi, ishte fuqi. E shumë me njerëzë e për shenjë, mendojnë, a po, andaj ka në djetarët, a i cili është i fort, a, për i tjashtëmës, e nuk o mrejna, a i shumë bot i li kur s'ka mundësi. Ma në me këta dhe zërë. A i cili nuk ka karakter mrejna, veç e ka shtirje. A i rrethana, që a i kur ta shove që për një mes mundët, a i shumë i keqë botë, nësani. Shumë për ullë, a ba? A në shikon në gëzër, ata muslimana tjenë Palestina, Allah i një moftë. Shikon në gëzër, ti që ditë, subhanë Allah. Që ditë, ku e mërë a i këtë karakter të fortë? A ba, që ditë, sa i është për një me, Allah. A nuk më najgarë me këtë punë. Ti thu, a jam shej, a i mobilizu, njëherë a i ushtari a mobilizu për Covidin, njëherë për me një plët armatim, edhe thot, rruju pja tina, për shka këmë e të bava, Allah. Ama a i forcën e ka mrena, apo, e shenja, apo, a në vëzër, për rrulja e sahabe nuk ishte dopsi, por ishte forcë e tëre. Kjo është vëzër ajo të sënë e ka përdojnë djetarët në këtë kontekst. Gjithashtu ka ardhë vëzër, nga Ebul Alje, e kemi përmen vjetë në Ramazan, Rufej, ibn Mihran, ka qepris ulemave të mdoj, ka thanë, sejgjdja e tyre ka qenë në dhe e jo në qilim. Ta është normal, kjo është një loj ndryshimi ma ta shka e bojnë në nadhe zër, mirë po sahabë dhe zër nuk kanë bo, nuk e ka falë namazin në qilim. Dikush kujton, apo, e po s'kanë pas, ato Allah, i jo nuk ka qashtu. Nuk ka qashtu, ti kujton se, e pa ato s'kam po cilem, na kena cilim, jo nuk ka qështu. Asë nuk po thamë sa është dikush të gjata, e kena cilimin, jo. Po, këtë janë gënë sahabët. Ma mira me kuptu që janë gënë, si sa me, ata s'kam po cilim, se me po, jo, kam po cilim. Po janë falë, andë dhe thot, Ebul Alje, innehum jes gjudun alet turab, la alet e thuab. Ata, sejzën e ka nu në tokë. Provoje, vlo, provoje. Apo, në bortan, apo kudush. Fali dyreqa, apo fali një farz, në dhej. Dhe vërej e dalimin e qilimit dhe dhejut. Dhe e balin ta në dhej. Kime e kuptu se sejgja ndryshën dhej, ndryshën qilim. Apo? Se se dhezër, dhejut, ti e pjatina. Anda shiko, sahabë dhezër, a mund ishme paramenu, anda ja blojnë me Saudi, kur hinën do musliman tri, edhe kur bajshin sejgjde, ta është ato normal, ndjekshin sahabët, edhe në gjdo sejgjde, ajo dhejut tale do shenja, po? Edhe në gjdo sejgjde u fshike, gjdo sejgjde u fshike, a i po. Tha i njerëz, mos i fshini këto. Mos i fshia, e thot, që është e ka po tokën. E me do është të banë qilim. Pa e ka po tokën që është të të ndish për ullin për Allahu Gjellohana. I dhej, jo, kanë nështi një ditë që ati me zorë, kanë nështi. Deshtë, deshtë, që ati kanë nështi, apo? A në shikove zërë, thot e Bule Alje, Rufej ibn Mirhan, ata falëshin në tokë, nuk falëshin në tepike. Ekshtu më radhë. Kjo ka qenë vëzër prej aso që ka mërë në djetarët në kontekste, ka ardhe shumë shpegime se kanë rujt namazin, janë kujdes për namazin, kitë të dhe zërë kuptohet, nën kuptohet se sahabja e ka rujt namazin. Kjo është në mund sene cili e dina për nga natyra e sahabja. Thëtë Allahu te bare kjo vëtjara, dheri ke me dhaluhum fit të vrat. Qështu Allah i ka përshkujt të vrat. Qështu Allah u gjenere ka përshkujt të vrat, do të vim pse i ka përshkujt kështu të vrat. Pas e ka thonë, wa me dhaluhum e shembulli tyre, i të njejteve, tash i të njejteve, në Inxhil. Qështu i ka përshkujt Allahu, mas i ka ardhë Isa sahabët. Dë gjojë. Thëtë Allahu u gjenere, ke zërëin akhraje shata. Dë gjojë.
Sikur një embjell fara, shikoj sa e vogla e gjun tok. Akhraj shat'a, e çet lulën. Shat i thon ajo e para, domthon e para bim çka del. I pari filiz çka del, çeso i thon shat'a. Thot Allahu xhelala, akhraj shat'a, e nxjer at të parën. Apo. Pastaj ka thon fa azarahu. E pastaj e ka azarahu. Çka do të thon azarahu? Është ndihmue. Kush e ka ndihmu? Allahu te bareke ve teala. Fastaghlaza, e pastaj ka fillu me u forcu ki trup. Dhe që çdo drum të vogël që ai sheti, akon i vogël. Andaj ti na kena po edhe praktikisht, njëri për 30 vjet për shemb e ka mbjell një filiz drum. Pem. E ka mbjell mas 30 vjetëve të një pit vetë, thotë, une e ka mbjell këtë. Qka të dhash mi thonë, une e mbjellë, se e ka përcjell. Ti e shetë madhe, apo e kone vogël. E, ta banë gjitha të zilbrim, apo? Allahu gjelera thotë, Shembulli Sahabeve në Inxhil, është sikur një farë, gjuhët, e qëtë filizin. Këtë filiz, dikush u munu mërzue. Allahu thotë, fës të gledha, ne e forcum. Fë azarahu, fës të gledha, fës të wa ala suki. E pastaj e mur vetën. Apo? E mur vetën, çka do të thonë zonë e mur vetën, shkon në Medinë. U bën në shtet. Dhe si u bën në shtet, e përhapën fejnë Allahu te bareke ve teala në të gjithë botën, thot Allahu te bareke ve teala, yu'jibu zurra. Çuditën bujqit. Çfarë do çuditën bujqit, zonë? Ka thonë çu shto natyrshëm s'del. Nuk del Allah. Nuk del po 23 vjet 120 mijë sahabe, nuk del. Nuk del po 23 vjet një gjeneratë që ti 230 gjenerata masën e urzoni ata. Nuk ka rregull kjo diçka. Por shkak se Allahu i ka rujtë ato vëllezër. Atë janë, shiko, këtë fillimi i ajetit të shpjegon. Muhammed Resulullah. Muhamedi i dërguar i Allahut. Qerat. Apo andaj çka thamë? Ti nëse e kupton se Muhamedi sa më i dërguar i Allahut. Qerat. Normal është që ashtu ka mendon. Se Allahu xhelala e ka rujtë. Thot Allahu te bareke ve teala, yu'jibu zurra'a mahnitan bujqit. Sepse nuk është nga natyra e tyre kështu me dal filizi çaq shpejt murrit. Çaq shpejt më me urrit, thëtë Allahu Gjellola, li e ghidha bihimul kuffar. E Allahu Gjellola me këtë rritje, qka boni? Ha, i mlefosi paganët, i mlefosi armisht e Muhammedi s.a.s. Ata Ebu Gjelli thonë të, kër e pranoj Omer Khattabi fejën dhe, a mëni para me nuk se e ka pas daj, Ebu Gjelli. Kër e ka pranu, Omer e ka logarit krahin matë fort. Kër i ka dalë Omeri për dore, ka fillu Ebu Gjelli më tutë shumë. Ka thonë se u banën forcë. Kër e ka pranu Hamza, u banën forcë. Andaj fëstëgla dha, e ja nisën sahabët të u forcuë. Ato parëndo që ati i kishë në dha, qëshmi në almëra, qështi në alëna. Djale kam, vë djale ki, shëtë të bajë. Djale ki nale, vajze kam. Ammar ibn Jasir, Jasiri, baba i Ammarit. Njeri dopt, Sumeja, gruje dopt. Ebu Gjelli, qka boni? Ha unë ju vras. Ato që ditë këtë ke, ato të ke vrana? Dhe zë njëri natyrshëm, çka thot be? Po shejmo, kur ti thu njerëzve në përgjithësi, a peshlon që të punë, a të vras? Çka thot? Po peshloj mëra, unë sum vraj. Apo? E sa apo ti ishit gjithë që të ke, vraj mëra? Vraj pëse ma shpejt në qana gje ku jam të shkue. E që kjo, dhe zë, nuk konë në natyrat e njerëzve kjo normale. Kjo veç imani e ban këta, dhe zë. Apo, kjo veç imani e ban. Mi thonë, a i ka me të vra, a i të tani të vrajem. Unë e veç se zban me vra vetën. A ti që mran, ma lecon, në qënë të Allahu të bare kjo vëtala. E kjo dhe zërë, ju, a dhe, ju o gjimë, buj që të qëditën, ndërsa ata që janë armisë të Muhammedi s.a.s. trishtohen. Andaj, ka ardhë nga Katadeja, njënë prej djetarëve të mdojtë të tabinëve, ka thonë, shembulli i shokve të pejgamberit s.a.s. në Inxhil, ha, është se ata shtohen nga pak, derisa e mbulojnë tokën. Ka pak, por shembulli. Ta shembulli një. Zanë njën e ka mbjellë një të mbjellë në bacet vetë. Edhe i mbledh njërës dhe thotë, a përshinë qëka e ka mbjellë unë e po? E. Ka me të pasë, du njënja obligim me hangë për qësajna. Shembulli, të zonë, një penjë, qërë do kovë? Domate, patligjana. Unë e ka i mbledhë që tu, ama qatë fort e ka në më bërë këto, kitë du njënja, posë hangë në për qësajna, desin. Që i dhuti, vla? O ku shanë zormë në për patligjana dhe tuko? Qështu i shko në atërë që mama? E Muhammedi s.a.s. kër ishte i dovet, qëka i tha? Shiko, Allahu ka me mnimu me shok, kitë dunjaja, kushtu kishko në pasatine, kanë me ahuq, kanë me dëviju, kanë me shkun gjenem. A të dëshim, po hasë mërte asë djallë, s'ki mas pare. Shtu i dhe për gjenë? Apo,
ti as djallë qëki, ti përna tukët neve sahabe, ti s'ki djemë, ti mas pari kitë qika i ki. E Allahu Gjellë, që ka tha? Inë në shënë një këgullë pëtër, a shët ka mori nati, haj, a ti kërëm jasë usfarën la. E Bugjehli ka pas djemë, a shka ma interesant se djallë i Bugjehlit, përmenëm, në rrës, djallë i Bugjehlit është shoki Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ikrime. Eba. A i kish vajza, por vajzët e ti, ha, vajzët e ti vëzër, buri, a trashegohet me djemë, a me vajza? Buri, me shka trashegohet dhe? Trashegohet me djemë. Me djemë, fara jote, me, nga ba, e Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e na kena me ndru ligjin. Po unë e ku mbap me djemë, që me bajt me qika tash? Unë e ku mbap me djemë, u trashegu, që e Muhammed sallallahu alaihi wasallam po japa me qika? Aba, me gjithë se s'kis djemë, kush njët vëzër ma shumë? Ti 100 djemë mi pas, mi didhën Allahi, po si kije. A mund është me azon vejnë e Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Së mundë vëzër. 7 miliard njerëzi, 5 miliard e gjimë sa janë bitëne, zbesojnë. Muhammed sallallahu alaihi wasallam është ma i njëshmë të tasës ata. Shikoni kryetar 4 vjetë, 8 vjetë rrej, edhe as veni vetë mëse një. U tash me vetë njërin, që ka posë emnin Tita, për një me? Tita, komplet emnin, që ka? Gota dhe imër dhe Tita, unë galen e Tita se kam. E, mi thonë, Muhammed e sëram, e Muhammed shkon vetë edhe, shko vetë edhe, që ka sbesojnë, a e një Muhammed sëmë, thotë po e një. E atë kryetari para një qenit e dhe një, kumë le dzu, do të kjo jam goni vogël. E shiko vëzër sa presion, kjo është presioni të sinë Allahu Gjallahu ban me kosmos për Muhammedin sallallahu aleyhi sallem dhe shokët e tina. Kjo vëzër shakar për shokët e pengamberit sallallahu aleyhi sallem në këtë ajet. Sa i përket vëzër, pastaj, Allahu Gjallahu aleyhi përmen, waad Allahu ledhina amenu, Allahu Gjallahu aleyhi ka premtuar atyre që kanë besuar veprat të mira, këtë janë sahabët dhe ata se të indjekin sahabët, do të ju ka premtuar Allahu falje, gjunave dhe shpërblim të mirë. Ti përmendni vëzërat disa prej hadithëve që i ka lavdëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shokët e vet dhe pastaj vazhdojmë me disa prej pikave të mësimit, të cilat pika praktike do t'i nxjerrim nga ky ajet. E para vëzër që e nxjerrim nga ky ajet është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na është transmetuar në hadithe shumë dashë i ka lavdëruar shumë shokët e vet. Shumë i ka lavdëruar shokët e vet. Se shokët e vëzër nuk përsëriten më. Shumë ka ulema, ka imama, Ebu Hanifja, Shafiju, shumë imama, apo? Ama sahabës përsëritë, dhe zërë. Apo? Andaj Ebu Hanifja, dhe zërë, kërë Ebu Hanifja ka polemik, a është tabin, apo tabi tabin. Una është, a ka po sahabe, a i ka po shok të sahabeve. Një për i ditve, dikush e polemizoj dhe i tha, pa e diti se filan venin, filan alimi, tabin, aj s'pëthot si ti. S'pëthot si ti aj. Aj që ka i tha, shiko, si të mbysh diçka pi sahabeve për mikrije. Jashtë aktinve, ato burra në burra. Ato alima dhe në alima. Shiko vëzër, ama e heki sahabën. Që, tha, më konë që ma zekrirë me sahabe, unë e minjarë ndroj më bejtë. Ama, si të më prish filani, aloni, tabi, ato burra në burra. Sikur mësojnë ato dhe në këne mësue. Vis sahabët, shiko, që e theksumi, vis sahabët jo. E pse vëzër, se ishte ngulit, sahabët, s'munë me ta. Nuk mund të kërkosh si me sahabët. Andaj, ka ndonjë shumë hadithe nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, që i ka lavdëruar sahabët e pejgamberit, shokët e vet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka vëzër nga pejgamberi alaihi salatu wasalam, hadithi, se pejgamberi alaihi salatu wasalam, ka thënë, umeti jam ka shumë burra, për tyre dallohen disa. E para ka thënë, më i mëshirshmi umetit tam është Ebu Bekri. Më i mëshirshëm, Ruhama u bejnahu, të mëshirshëm dhe me zveti. Dhe kur jemi vëzër të Ebu Bekri dhe Omerit, të përmeni dhe Omerin, ka thonë a.s. Va e shetë duhum fi emri la Umar, maj ashpri, maj rapti, në ligjin Allahot është Omeri. Këshirë vëzër kur është të puna Muhammed Resulullah, dhe një arë ndrojnë rolët. Vesë një një gjarën për kalëzoj. Kur vdishë Muhammed s.a.s. shumë kabile dezertu, dullën për feje. Thëshin Muhammed sa më kura ka në gjallë, po, ma thash Muhammed sa më nuk ka gjallë. Shqap nëse qatë, mujna me po disa manëvrime. E Ebu Bekri luftoj ketë. Erhamuhum, ma i mëshirëshmi, është Ebu Bekri. Dëgjënët ashtë. Ebu Bekri nisi një ushtri këndër disa dezertumve. Këshin dalë për fejës Allahu të bare kjo vëtala, e i lufton të Ebu Bekër e Siddiqu. Që ka ndodhë dhe zërë? Omeri ardhe i tha, Omeri tha, o Ebu Bekër, çishi lufton ti dosa njerzi vetë se japin zakatin. Nuk mund është ti luftuve se japin zakatin. Tha ato falin namaz, disa prej tyre apo. Shikoni çka i tha Abu Bekri. Tha shiko. Kur ka qenë gjallë Muhammed sa më ka ndonjë zakatin? Tha po. E pse unë çka jam?
zavend si Muhammedi s.a.s. me kuptimin e ligj zbatimit. Tha, vallaj, një litar, një zor, që s'ma japin, që ja kanë dhonë, Muhammedi s.a.s. unë i luftoj ata. Qikur e këtu Muhammedi s.a.s. Edhe ja tha një fjalë, Ebu Bekr Siddiku, Umar Khattabi. Qikur që i tha? Tha, jo, Umar, Umar, e shujaun fil gjahilije, wa gjebanun fil islam, tha, ti po bohë është trim, ti ishe trim gjahilijet, i rajshë musliman. Tash, në islam ja keni smututa? Shikohet se? Tash, a mundi me para nuk, ta në kohën e Ebu Bekri o konë ma i mëshirëshmi. Ta në kohën e konë ma i mëshirëshmi. Tash, kuro puna për Allah dhe për Muhammedin s.a.s. Ebu Bekri e ndroj roli. Tha, Omer, po ti, asë kanë mëri e konë të në gjahilijet? Tash, po ma, ja, bak, qdo, ja, qdo. Apo, atërë, thote, Omer Khattabi, ma qeli zoti zemrën, ata që e kishte qeli edhe Ebu Bekri Sidikut. Shikohet se? Kjo kitë, kjo Muhammed Resulullah, ka po. Çiki më i mëshirshëm, cili kur ka lexuar namaz, s'e ka lexuar Fatihën pi butësisë dhe të kajtmës, shikoj çai i thot Omerit. Ha, tash tutsa. I bëu disa njerëz. Ti e sheh para se më fal namaz, koha trim dokut. Mos ani thot ka dalë atë. Po ti hova diçka vajë marrë kur s'fal çai namaz. O, apo do të aty i ka mush kollazhet me muzikë atje, tash thot, a ban ditën e avot ti jap, po ti ai disa jep çati. A po ti ai disa jep çati ngjajlen. E tash pse në Islam po do më mot? Shiko, do një vënse në kundër të mukallazër. Atë mukon të kundër të. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Më i tutshmi umeti tan, cili është vëzër? Uthman ibn Affan." Uthman ibn Affan. Ndërsa ka thënë ai sallallahu alajhi wasallam, "Më smirti që e njeh trashëgimin është Zejdi. Më smirti që lexon Kur'anin është Ubej ibn Ka'bi. Më smirti që e njeh halalin dhe haramin është Muadh ibn Jebeli." Dhe çdo popull dhe çdo umet e ka një sinqert, një besnik, njëri që e ma amanetin. E ky njeri në umetin tëm është Ebu Ubejde ibnul Gjerrah. Ebu Ubejde ibnul Gjerrah, radhiallahu anhum. Gjithashtu vëzër ka ardhë hadithit që në ka të shmetua ima Mahmedin nga Sahel, ibn Saadi, radhiallahu anhum, thot ka qenë për nga Meri s.a.s. me Ebu Bekrin, edhe Omerin dhe Uthmanin, apo në Uhud, dhe është dridh Uhudi. është dridh Uhudi, ka thonë për nga Meri s.a.s. Uthbut Uhud. Majo Uhud, sepse me veti e kije një pejgamber, një Siddiq, Ebu Bekr Siddiqun, edhe shahida. Po shahida nga se dy shahida vëzër i ka pas pejgamberi prej katër khalifeve. O kanë Omeri dhe Uthmani, nga se kanë qenë të vrarë. Janë vrarë në padrejtësi. Gjithashtu ka ardhë hadithi pejgamberit sallallahu alejhi wasallam në vlerën e sahabeve, hadithin se ka transmetuar Imam Tirmidhiu nga Ibni Burejde, nga Burejdeja radhiyallahu an, ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kush vdes pi shokëve të mi në një tokë, cilën do tokë të largët që ka udhëtuaj. Atëherë, çaj popull kur dalën ditë gjykimit me çat sahabe ringjallët i pari. Për shembull, tazona në sahabe ka dek larg pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Çaj popull kur ti ringjall Allahu xhelala, të parin ja u çat sahabe, një më pas kon çaj. Nga se ka qenë trashëgimtar pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Gjithashtu vëzër, ka ardhur nga Malik ibn Anasi. Kjo nuk është hadithi për nga mberit së zëllëm, por është konkludim i njërin nga katër imamët të mdoj, imam Maliki. E kjo shumë me nënësi që ta kuptojnë, dhe zëmë. Thot imam Maliku, kush gjenë zemrën e vetë, urejtje, apo gërdi, apo ndë një antipati, por shokt e për nga mberit sallallahu aleyhi sallem, leta dije se e rok ajeti zoti gjelle gjelalu hu, li e ghidha bihimul kuffar. Allahu me sahabe i nervozon, jo muslimanët, paganët. Shikoj më Maliku që ka konkludu për këtja jeti, ka thënë, kush nervozohet me sahabët, apo gjenë ngërdi për ta, Allahu këto sahabe për shka i ka bo, mi nervozu qafirat. Ima Maliku ka thënë, letutët mësa qafir. Këni pa, disa njerëz i dalin, si sharlatana atje, ne imën të ojgjallë këtë, thotë Ebu Bekri s'na përfatëson, Omer Khattabi s'na përfatëson, Othmani ibn Affani s'na përfatëson, Aliu nuk na përfatëson. Kush na përfaqëson? Ha? Këto tallavasha këna. Çato na përfaqëson. Këto më mirë kupton Islamin. Apo, ato që shëtitën me çan rrugëve, çato na përfaqëson neve. Ato më mirë bedin Islamin. Shikoj vëzë, kur e urrejn dikush sahabën, Allah ja prish zemrën. Ja nxjerr nga hapa. Andaj, hapni zemrën vëzë për shokët e pejgamberit s.a.s.l.l. A pajtohesh, as pajtohesh, dokët se ka mirë. Hapë zemrën për shokët e pejgamberit s.a.s.l.l. A di vëzë pse? Sepse është kufiri me Muhamedit s.a.s.l.l. Mundesh me tona thonë. E kur të tarroke zemra ndonjë gërdi për Muhamedit s.a.s.l. Për shembull, marrë kështu vëzë. Nëse ti ke ndonjë antipati, ndonjë staban lukthi Ebu Bekrit,
A di ti çka po thua realisht, tash çka po thojna? E pse e ka dashur ashtu Muhamedi s.a.s.l? Ti tash del te ky. A dhe shikoj sa rrezikshme. Shija dhe pse u banon shija? Se u rrejtën e Abubekrit dhe Omerin. A u rrejtën e Abubekrit dhe Omerin. A dhe duhet me pas shumë kujdes. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se këta janë shokët e mi të Zot, Allahu xhele xhelalu çdo popullit ja jap, si prije. Gjithashtu hadith tjetër se nga xher Imam Tirmidhiu dhe Imam Ahmedi ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allah Allah fi ashabi. Allah Allah fi ashabi. Allah Allah fi ashabi. Tutnjuni Allahut, tutnjuni Allahut në raport me shokët e mi. Tre herë. Kini frikë Allahun me shokët e mi. Mos i mirni gharadhën ba'di. Mos i mirni tash, hajde bëna me zhlis për kanë, këna mi diskutu kush janë konë këto njerëzi. A janë konë të mirë, a janë konë të këqi. Tha të përshan, moni, unë e garantoj për këta. Unë e garantoj për këta. Apo, a mund që para mu dhe zërë ti, një babë, apo nana, apo dikush me thonë, shire, ka më arë misafir, ka më arë, ajo është i dashmi jam. Unë e dua ta. Shka thunë nëse ti e poli mizon babën, a i sigur ti? Si, ku i njeti? Të unë e njof, unë e njof. Apo, shiko, sa ma që ti e vlerëson që kitë njeri, edhe vlerësimin ja merë. I vlerësuari dhe vlerësimin ja vlerëson. Apo, Muhammed sa mi ka vlerësu sahabët. Kur ti si ja vlerëson vlerësimin e atit, ti si të vlerësu edhe? Muhammed e sallat e sallat. A i po thotë, mos gaboni me bo Muhammed për shukët e mi. Pas e ka thonë, kush i do, shiko, femen e habbehum, fe bi hubbi e habbehum. Kush i do ata, shaku i dashnis te me i dojna. Shiko, pse do ti sahabën? Pse dojna Muhammed e sallat e sallat. Ka thonë alej sallat e sallat. E kush i urrejnë, tu mu rrejt mua i urrejnë ata. Shumë rëzik, lezit. Tu mu rrejt mua i urrejnë ata. Pas e ka thonë alej sallat e sallat. Kush i mundon ata, më ka mundu mua. A keni po dikujt kërja mundon shokëve, zë? Ti kërë e keni dosë, tamam dosë. Edhe dikush, tot, mundonot me talë ata, me e zbavi. Qëka i thuti? Ola, po t'isha shtje edhe mujtë të pranua. Se, po, edukta. Dikush pëti me ta morë fmijën me ta talë. Fmijë i vogël. Qëka i thuti? Ani, bolë ljute, tash, bolë. A i vada, hajtë, e te prove, të mund. Ta shtje i të mundu mua. Po, ma i madhë, sa me, qëka të përmesan? Kush i urrejnë, më ka mundu mua. E mundon ti ata, mundon mua. E kush u mundon mu, e mundon Allahun. Më lëndon mu, e i dhërën Allahun gjelle gjelalu, ka thonë a.s. E kush e cënon Allahun, është rëzik me e kapë, aje. është rëzik me e kapë. I thënë Arab me e kapë me dënim. Ja, ku dhe hu, dhe më thonë me dënim. Gjithashtu ka ardhë adithin nga pingamberi sallallahu a.s. Se pingamberi sallallahu a.s. adin se kanë zirë ma Bukhariun nga Ebi Said el-Khudri, ka thonë sallallahu a.s. Betohëm, është betuë pingamberi sallallahu a.s. në vetën e tina, se në vetën e Allahu të barek e vëtala, pasha taj cili e ka në dorë shpirtin tim, si kur njani pi juve, ta jip të nga pasuria e ti altan sa kodra e Uhudit, nuk emrin asani mud, sa, qëto, med i thënë kur ti banë grush qështu të bashkë, sa ka donë hur me që ka shni sahabe jem, ti altan Uhudin me dhanë së në mrinat, sa e ka nimu Muhammedin sa sëllëm, ti ka një dinimu një fukara që një, funifun, abo, e aje ka mundimu Muhammedin s.a.s. Andë ka thonë a Isra Zam, mos i shani shukët e mi, se ju së një mëni i kurata, nuk i mundim i mëni kurata. Kjo dhe zërë, shpjegimi i përgjithshem i këtja jeti. Qka mësojna nga piksojna dhe zërë? Qka mësojna? Mësimi par dhe zërë, ha, mësimi par, Muhammed Resulullah, kush i ndrejsi këta njërës dhe zërë? Pse ata 600 vjetë mas Isait, si shimba që ashtu? Se ka mungu Muhammed Resulullah. A një dhe zërë, ku mungon Muhammed Resulullah, ato në zhvillohen sa dojnë, në ngritin sa dojnë, ato s'munë më bëhe, besimtarë që shida Allahu Gjelluala. Pite Isai, dherë të Muhammed Zem, thuhet ka 600 vjetë, apo? Allah alem sa ka sakë, se nuk kemi transmitimet sakta. Po sa do që ka shumë vite, pse ato njëherë nuk ndreqen si sahabët vetë? Ma di sahabët para se me arë Muhammed Zem, pse nuk ndreqen vetë? Pse nuk ndreqen baba i Muhammed Zem, si Muhammed Zem? Se mungan Resulullah. A në vëzër, shiko, sahabët dinin shumë, ishin gjeni, dishin gjuhën arabe, ishin tregtar. Pse nuk u rregulluan vet? Sepse pa Muhammed Resulullah, krejta aftësit bin. Apo disa dietare kanë shembulli kështu. Kan thënë, çdo vepër, çka bëhet pa iman, la ilaha illallah, dhe Muhammed Resulullah e merr vlerën zero. Apo Gjermani thotë, ku punu çka çka? I thonë atë, 1-0, 1-0, 1-0. Kur morin këto kuptim vëllazër? Çto kur morin kuptim? Kur ja qëtë për para? La, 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 një.
E atare, mundu më bëhë 10, 100, 1000, 1 milion, s'ka problem. Ama që këtë 100 mija hek, njëri dhëtë, shiko sa zero, po dhe, shiko sa zero. Ti e lëllë shumë, po shiko sa zero. Pa janë zirë lajë lëma për para, s'morin kuptim ato. E ata ishin njërës të cilët, ato dinin shumë, ama pa janë zirë lajë lëma për para, a dhe shka tha Allah, Muhammed Resulullah, u e ledhini me a. Muhammedi është i dërguar dhe ata që kanë me ta. E çeta që kanë qenë me Muhamedit sam janë qenë edhe para se më kanë Muhamedit sam, po nuk ishin këta. Moje mamë zot, ti sa do më koni meçëm. Pa e nxjerr imanin përpara, ti s'e. Ti nuk s'e. Na e përmendëm shembullin e çorrit, shembullin e varbrit, shembullin e dritës, ploti punën. Pa nuri Zotit, ti nuk s'e. Ti si të muslimanë, si të muslimanë. Dritën nisojë shohin çka dritë. Ama dritën tjetër nuk e shohin nisojë. Dritën Allahu te bareke ve teala. Ajo çka i boni këta të mbaj ishte çka? Ishte Muhammed Resulullah. Nëse na vëzër dhejna mu ba musliman që ishtë duhet, dhe me nëzirë për para Muhammed Resulullah. E atar hec. Hec, atar e. Ka ven për ketë. Cicë cëllit fushës që aj e zotnon, ka ven për ketë. Edhe për bujkën ka ven. Për cicë cëllin ka ven. Pse? Sepse e ka nëzirë Muhammed Resulullah. A dhe kjo është mësimi parë që ka nëzirë djetarët në këtë kontekst. Mësimi ti vëzër e kjo shumë rëndësi. Pra, na do të përmendim shumë prej mësimeve ku na ka mbaruar. Këtë mësim vëzër më në men. Pse Allahu e ndryshoi shembullin mes Teuratit dhe Inxhilit? Çiçi për shkujtin të Teurat të ashpër kundër pabesimtarëve, të mëshirshëm dhe mes veti, ruku, sejdë, kërkojnë rizallahun Allahut, kërkojnë xhenetin, shenjat i kanë nga sejdëja shumë në fytyrë. E pastaj në Inxhil çka tha? Si një mbjell e nxjerr filizin, rritet, e marr veten dhe e mbulon këtë. Pse i ndroi Allahu këtë shembull? Pse Judivi u tha diçka tjetër, këtu në diçka tjetër, a një njeri është ai? E Abu Bekri një njeri. Allah i Abu Bekrit dhe Omerin kur ja kallzoi Judive, ndryshe ja kallzoi, kur ja kallzoi këtë në tjerë, ja kallzoi ndryshe. Pse? Dëgjojmë çka ka problemat. Ka ndonjë kështu. Sepse Allah ja kallzoi nga sahabët pjesën që ju mungon te Judive. E çka ju mungon te Judive, Allahu? Pas çka i tu dhan Judit? Pas çka i tu dhan? Pas kësaj bote. Materiale. Andaj ata e shpikën materializmin. E shpikën kapitalizmin. A ki pare po, e të folna me ti. S'ki pare, s'ban malë. A jeti në bank i shkujtën po, si e në bank, s'merë rrugë, s'ka. Kush e shpiki materializmi, këta e shpikën. As shumë shkoj materializmi të këta, sa që i thënë Musajt, alej salat e selam, nuk besojnë anë Allah pa e pa. Dole me pek. Qëka tha Allah u gjellore? Feja khadet hu Musajka, i mur rrufeja. Allahit, po do me pa ti. Kush e ti me pa? Pse duhet ti me besu për me pa? Apo, shkollëse, mbizotoj të ta materializmi. E Allahu u gjelluale tha, jehudive, ngoni këto. Allahu u gjelluale e qonë Muhammedi sa mdo shok. Ata janë të ashpër kundër armiqve, të më shirëshëm në mezveti. Shko, që kjo dhe zërë, që ta, mundet me bo njoni që janë materialist? A mundet me bo njoni që janë materialist? Materialist, ati ka ne urrejnë, veç a qka ja përzit pazarën. Këtë shok i ka tjerë. Apo, nëse materialistit, armiku i ber levërdi materiale, a këto, dost kam, kena pas lufsha, kena pas. Haroj Allah, tash po bojna biznis. E sahabët, në biznisin, anash, në Muhammed Resulullah është. E pasaj ja përmeni sejshën, rukujen, rizallëku në Allah, gjenetin Allahu Gjelluala. Kitë të lëzër së një bajshin një udit. Ja, ja, na për këtë dunja dojna. Pasaj që ka tha Allahu Gjelluala, shumë sejshën e bojnë. Ata zbëshin shumë sejshën. Kjo është vëzër një udit. Pse e përmeni për sahabëve këta, për mi au shkull materializmi. Ojo njërëzë, këshire, mundët një njëri më ardhë, so materialistaj. E tani krishterët, çka kishin probleme vezër? Çka banën këta? Këta vezër, krishterët i dhanë shumë shpirtit. Andaj edhe ligjërimit kur i marrin thon shpirti, Zoti na ka dhënë më mëshirue, kështu më radh. Mirë, po kjo është në zbrastir, çndron valla. Andaj ata e shpikën një sen që ka quhet murk. Rahbania. Rahban, rahib, çka do të thon? Pitutës Allahut më mshël në një vend. Edhe as mu martu, as me bo qefe, veç me adhuru Allahu në gjelluarë. Qëka thëtë Allahu të barë kjo e tëra? E shpikën pitutës e u përmbysën. Ano e shëti skandal. Pse skandal? Se zbahat. Nuk bahat. Allahu e kalon njëri mu martu. Kër i ki mabe? Ano e për mësëm kërër njëri tha nuk martona. Tha sjepi mu. Shamish, sjepi mu. Veç falna, sjepi mu. Kjo është balancë, ekuilibër. Andaj thënë djetarë, për shkak se krishterët e humbën balancën me materialën, pasa shiko shka banë, e lanë ketë këta, e lanë ketë fejën, thënë, su majka, e po smatë kur ti e ranon.
majës e ta kalon. Apo, përshimull, e ki pa përshimull t'i fmijës i du majës që ka, që dhe majës që ka, dhe në zani e ilë dërdhë këtë. Po, a thash me majëve që ta? Apo, shika Allah, unë thash majëve që ta? Jo, unë mujë me majët ma shumë. E po, s'munës me majët ma shumë. E kur ti nuk mujës me majët ma shumë, shka thu, feja gabim kana. Jo, s'an gabim feja, ke morë ma shumë. E kini pa disa, thot, përshimull, do mu bo hoqë, hiq pa u kodhëm. Thot, tash s'te kuptoj që tu, po kush t'ka thonë me i këtu? Po ti, kush t'ka thonë me i këtu? Pse t'ja për mërë dhe shë? Po t'ja, a i gane t'u më këtu? Po ti kush t'a shkollu për këtë mundë, Allah. E mu nëse kuptoj këta jetë, po kush t'ka... A i t'u kuptu se i t'u bojt, diçka s'ka zbohat, Allah. E më sanin, nja ka nja jetë, qyshke, qyshke. O, dhe, ne e bërë këtë punë t'i, si e për këtë punë. Si shta thjeshtë, për nga mesëm shka tha, nuk shtinjët dikush me këtë feja e mund. E let, i kejtë, e let. A dhe, mara me t'mirë, Allah. Mara ka dole. Nëse si e t'i kësaj, shiko krishtartë më nunë si na mujna. Mujna, po, hina na aty, bom i murkë. Së mund është më bom murkë. A dhe pse? Sepse instikt e lip, Allah. Instikt e lip. A ba, e lip më martu, e lip më hangër, e lip më pi. Shiko dhe në agjerum një muja, po. Shiko dhe sa i më shirëshëm Allahu Gjellua. Tha një muj, lene halalin, një më dhe i qena, veç haram pësali. Sa shlete kena, ma zbajnove dhe zë. Po ta është problema se dhe zë njerës, as haram ishtë sele. O shudi, andaj një gjemë se ka përmeni, o ti njeri, dysa që thojnë në nëjnë atë agjeruve. Ta është në Ramazan, elhamdullat të këmë agjeru. Ta është një më të mujnë të mi thonë, o, më mërë mërë haramin, ty një mujnë, së hangë shë halal, ta është haramin së pele. Shiko kjo balancë, dhe zërë, balanco, balanco. Andaj thanë djetarët, ja pruni Allahu dikon dhe të sahabeve, këti ju dash kështu, këti ju dash kështu. Tjetra dhe zërë, shiko dhe zërë, kjo shumë rëndësi, kohëna kam baru, për këta du të me përmejnë. Shka tha Allahu Gjellola, ke zërëin, siku një e mbjell, siku një e mbjell. E dhe zërë, sahabët kër ardhën të pengamberi së selle, me pranu islamin, a ishin 2 vjeqar, 5 vjeqar, 10 vjeqar, a 14, 13, 15. Qka ishin? 13, 14, 15. Dhe më nëshin njështë në pjekur. E Allahu qka i tha? Kezerajin. Këta njerëzi, ani pëse i ka 14 vjetë, ku dvjenet e Muhammedi s.a.sallem, është si kur fara fmi. Fmi i bërë për Muhammedi s.a.sallem. Dhe më thonë, a e kuptoni, sahabi e i ka thonë nësëm, këtër të shka i di, zëni se si di, ti i njësja, pi fillimit. E u banë në sahabe dhe zërë. Ata nuk thëshin, shikoj vëzër, Abdullah ibn Omeri thot, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam veti, ku është një pemë ngjall muslimanit? Thot, mua më shkoi mendja te palma, ama se fola. Ata sahabët, ajo kjo, ajo kjo, ta palma. Allah i thot, mua më mor mendja, po sfola. E ku e mor këtë sfola? Ke zërin, si e mbjell. Mun kan thon dietarët, kur ti ish në Islam, mos hajde ti me ato bagazhe që ai ke marr. Ajo kishin, un kum hin Islam, ama nus do të thon se s'kum dit kur gjall. Po s'ke dit kur gjall, Allah. S'ke dit kur gjall. Çka dit, Allah? Me një patigjane dhe mollën, që ka, s'ki ditë kur qo? Qa ke ditë, ade, e ke drejshti bache, qa ke ditë? A e ke ditë Allahun, e ke ditë pengamerin, ke ditë kiametin, ke ditë Kur'anin, si ke ditë, pa të s'pas ke ditë kur qo? A në dhe se kur t'hina në Islam, mus mundomi me prue, dhe mon, që është njani përshimë, dhëtë, që ka, po, Islami mirë të regullon, ama, zdo me thanë që i mua dhe baba, s'm ka drejsh bashkë mirë. E që shtu s'm bashkë sahabe, asë në djekë sahabët, sahabët vesh me një shartë në djekë. Me arë t'i pivenit ma të dukushëm, ma të rbjeli që e konë. Kur të veshën Kur'an, kur dush më ndrejsh në shkollën e Muhammedi s.a.sallem, dush më hekë pusat, kejt, edhe milon kofera s'ka i di. Qka pëthuni ju, për fillim bura? Qështu dush më thonë, sahabeve? Qështu pëthuni ju? A i thotë kjeron qëto, po s'ma qëtë ka beshtasht e sahabi këto, apo? A në dhe se shikon njëzë shka munohen me bashku mes traditave dhe sahabeve. Gjithmon, isha këto tu e rokë. Së ne bashkon ti sahabën me Aristotelin, së ne bashkon edhe. Së në bashkon të Shakespeare-in me Homerin, së në këtë bashkon. Njëri thotë, jo, lepa mua këtë punë. Shka me talonë, Allah. Nuk bashkohet Nietzsche edhe Freudi me Othmanin. Nuk bashkohet. Se ki ka thirë mu desh. Apo, ki ka thirë mu desh. Freudi ka thanë, sa të muni ban i zina. Si do një me arritë psikik stabile. E Othmanit, asë mareli ju kanë me la që i karë mare për Othmanit. E këta së bashkohen, Allah. Njënë i dhe, po dhe kjo ka njërë, po së bashkohen, ke zërëin, ki ka, Allah i ka mbjellë sahabët për fillim. A dhe ki po një se dhe, sa shune 50 vjetë, ku ti mësoj më këto sejnën. Po kimi mësu, Allah? Kimi mësu, ka arë sahabja, ka inë gjami, u ka falë, për e mësëm ka në këthau su fale. A ja, për, tre herë, këthau su fale. E tash neve sa dhe për në vjenë, kërë dikush dhe, sa qështu, Allah? E dhe, po që për 20 vjetë, be Allah, unë qështu. A i thot, që 500 vjetë, a këtë gabime kena pasa. Po lezo, Allah. Lezo.
lexoj Kur'an, lexoj hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Bohu si far e re, e cila i dorëzohet. Kur'ani thot rritëm ti tash, se s'kam ditë mu rritunë. Rritëm ti tash. Andaj shikoj vëzë, nëse nuk kështu nuk e kuptojnë Kur'anin, çish kena mu rrit? Para më vëzë, tash ta thezojnë këtë se shumë e rëndësishme kjo. A mundi para më njëri, andaj ka thënë Sufjan al-Thauri, diku inxhinier e prishin Jemekin. Apo sa i thot pa krip, jo, skaka, qit, e shka bon atë, a kebo, shka bon atë kër janë tre kuzhinjera, ama janë të dojsh me jabon një jemek një njëri. Ata, nëse janë hasmin e me zveti, zbohët jemek i kur gjo. Ki thot, për i nodi ka me si që ka të skripe, zë unë e di ma mirë. A kërë një kuzhinjer, tamam dhe la, po. E kërë Muhammed në suho, një, a i ndrejsh tamam. A me njëni merë piqanera. E tash merë njëni e kam bjell një dishka një filiz, do me e bëhe mbashin e vetë. Edhe vjen tash nipi vetë thot gabim haxhia. Çi dënë diçka çetër këtu. Praje çeta. A del mo drumbi çati? Os del. A kur një njeri e ndrejsh, një bujk, a ja di rënët. Çe tash ka asitë, çe tash vadite, çe tash zhvillohet, çe tash pastrohet, pse? Se e di ai. Ës një njeri të ndjek apo një inxhinier, një profesionist. E kur të vin shumë çabot, kur të vin shumë çabot. Tollovitë do. Tollovitë. A me përshimë va, Arab të kanë pas anijen, kushe anijes, me anu, sa ato që kanë pas vetur e sen. Anijen, me adhon njëri dytë drejtime. A hec anija? Sa hec? I bo, njoni me që kënej, njoni kënej, ajo rrinë ven. Pse? Se ti, njoni se do me që në djath, e tjetërin majt, ka hec anija? Hy, se hec kërka? A në dhe zër, ne shpeshar furtuna në avin, ka mos. A i po thot shtu, ki po thot shtu. Munoja me e di që ka thonë Muhammedi s.a.s. Malet e kije. Funi funit mësani kanë thonë shumë, ama Muhammed se mësit këtë thonë, e ke kryje. A me kanë thonë djetarët, ke zërëin, argumenton, dhe kjo është prej shprejeve, sa i përdorë autori librit në njën e Kur'anit, thot, ata u lindën fmi për dyti. U ila dhe gjithide. U lindën, sigur që ti të kalin ana, ti edhe njerë dush me lejo, Allah. Dush me lejo me Kur'an. Ti thu po une i kam suve do, i kam suve do, po dush me lejo. Ndoshta ke dush me la. Njëri e kipa thot, a ke du të me la me këta? Po ndoshta dhe ke du të me la. Apo, ndoshta dhe ke. Njëri për shumë të zonë, marrë kështu një doktor. Dhe ka ndodhë në botë, doktor, mjek. E, mjeku për nga natyra, va, ka së du juve. Ta shkurhi në islam, shkëtë të mi thonë ati? Munë është të tini që ka me nga kalzu. Jo, jesë munë është me nga kalzu kërë që ati. Nga ka kalzu ki. A e kupton, sa është me nënësi? Një thot, po doktor me vla, leja pak fjallën. A në në të folë për shkencën e vetë, këtu s'ka është ka me folë. A këtu kjo është, shumë nënësi dhe zë për ta kuptue. E sa njësë thot, a s'ka pak hapsira? S'ka. Unë jam profesor, s'ka hapsir. Unë jam inxhinier, s'ka hapsir. Je që ka je, bindju Muhammed Resulullah. Muhammedi është i dërguari i Allah. Dhe mësimi fundit, ka shumë mësime, kona ka mbarue. Mësimi fundit dhe zërë, thanë djetarët. Si e një mbjell e cila rritët e shumohët edhe e mërë tokën. Disa djetarë kanë thonë, këtu hinë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sahabët, tabiin, tabi tabiin, dhe krejt gjeneratat pas që ju shkojnë këtinë dhe pas. E mirë dhe zërë. Me qka shquën këta njerëzi, që shmunë të ti për që i mund, ta zonë akështo. Ta thjezojna. Ebu Bekri ka pranu islamin fillim. Edhe u ka rritë, u ka rritë, u ka rritë, në regull, mirë. Po ka arë njani, për shemë, Khalid ibn Velidi në vitin e 8, 2 vjetë para se me ndrujit për e mësëm. Qish këto u banën barabar? E qëto është shumë interesant me kuptuar. Por shemë, Ebu Urejra, andaj, këni ma disa njërës tonë, pikube Ebu Urejra, 5.000 adithi ka pas ka kalëzua aj, për 4 vjetë, ku aj? Ki nuk e kupton meselën, dhe. Nuk e kupton meselën. Qiko dhe? Sahabët e kam pas një cilësi. Kur ka hindi kush një islam, kur ka hindi kush një islam, nuk i kanë thonë, hajde, hajde, gjaliri ti këto, e tash në të kalzojnë ati. Jo, jo, jo. Ka thonë këshirë, na e në të ndjekë të atë, Muhammed Resulullah. Si të ndjekë është ti atë, ne të një mojnë e murrit, lirish bosh, barabar me neve, si dush më në shme në shkuve. Ska problem të na. Andoj që i këllë dhe zëtë, te sahabja, hike një ditë para se më ndrujit për nga me sëram, a ndoj që të nesër u bajke alimi këtinive. Sigur që jo bo, Saidi ibn Jubejri. Saidi ibn Jubejri se ka po hiq për nga me sëllëm. U ka po hoqë i sahabeve. A di pse? Se kam su? Hoqë i sahabeve. Se ka po për nga me sëllëm. Ata nuk i thanë sahabët, e po tash që shmune është ti me nga kalzu kur ti asë për nga me se ki po për vdo. I jo, kem su kalzona. Kem su kalzona. Te sahabët dhe zër ishte një liqë shumë interesant që neve muslimanve nga mungon, Allah nga përmisof të gjithve. Kur vjen nani të na, që ka i bojna?
I thënë asha, a, ti së rritë shpejtë. Ja, ti shumë, zonë e kimu rritë, vlo. Apo, do, e ngulfat në me stajin tonë, e ngulfat në me ato që kushina na. E sahabët si që gjështu, e burera, apo ma ti hivës po, ma i hivës, vlo. Ama, vesh unë mësani të kam e kalzu, vesh ti mërë kalzo, se ne e kena Muhammed Resulullah për para. Ne e kena aj me heci, jo na. Allaj Khalid bin Velidi, Amr ibn al-Asi, e pranun islamin pak 2 vjetë para se me ndrujit për nga mesam. Këto vezër ishin një ndër shumë shlirusit e sahabeve, po kryje Amri, Khalidi, Ebu Ubejde, në Gjerrahi, këto ishin vezër tituj e shlirusve. E njënit ashtot, po shimull, a ka thonë Bilali, ta shkadal pak se si patricipi bje kjo, dhe, unë të të mukoni pari atje. A di unë isha ku me i kolla për në fillim. Jo, dhe, dhe, kjo shkon, se ti hi filis të sahabët, dhe, trungë bash. Pse? Sa i të nimon më rritë. Sahabët e nimon njëri, shpejt më zhvilluë. Shpejt e banin, si veqë. Andaj, kur shiket e sahabët, si ata e njajke, bashk. E të na kur hi dikush i ri, apo, a e të na rriti pas qëta onështi, rriti, se dikush alë të njarë. Apo, edhe janë gulfat në kryen. A, ti, edhe pastaj mundohemi bo me grupe ndryshme, apo, pse vlezër, sepse ne mundohemi me rrit vetët tona. E ata u mundoshin me rrit fejra Allahu Gjelluar, në të hece feja. Una, a heci, as heci. A di sa, shumica e emrave të sahabët nësi dinë, odhe. Po foli si tërsi e muslimane. O gjelluar ti dinë. Shumica e emrave të sahabët, ti si ti, ti di e bu Bekri në merë, tituj di, ti di tituj. Pa, di sa njeri ka kripun, ati ti si di. A di sa njeri ka kripun, ti si di. Që ka emri njeri shkaja ka shluhe për nga mësam tokën me ndre gjamiën? Këtë qatë gjamiën në shkollu këtë që të sahabe, shumica njeri nuk e di emri. Sa njeri ka nimu për nga mëri, ti nuk e di emri. Po nuk u me nënsi, o dhezër. Sa ata u rritën bashk. E muslimat dhe dhe sa nuk rritën bashk. E mi mlut metat. E me e forcu ku du të me forcu dikan. Që në të e shetë dikujt një dëpsi. E filoni, e di unë i dëpta, po hajri gjalla. Po forcoj, o dhe. Mësoje, heke që du të dëpsi. A mund është mja hek. E që kësa avë dhe zër, hinte në fund në islam, i dyllë të i pari. Pse? Së është problem. Ke zërain, si kur e mbjela. A? Fe e zërahu. Që ka Allah thot, fe e zërahu. Unë një imonin njëri me tjetërin. A e ndihmon avë dhe zër njëri me tjetërin? Nuk dhëtë një azon kryen dikujna. Ka mundësi që të dikun, dikush që të pifmive, ashtë hoxha i arshëm i këti venit. Ti se dhe, Allah? A që shtu? Ti nuk e di. E pashtë njëri thot, po që ishme, po unë atë në gjamimër, unë ja i pshatë të dinara ti me lujtë. Po që ka lidhe? Po që ka lidhe? Njëse ka zonë dërë tije. E shki qare pa e ngu që ti zdi. E që ka, që dikush të zekrin me ilmë, edhe shka. Andaj, dhe bani dhe zemër gjanë këtë aspekt. Apo, njëri thot, e, unë e një më halë e këm pas. Njëri thot, në klasë e këm pas. Po punë e madhe. Abdullah ibn Abbasi, baba vetë, Abbasi. Ne e përmendëm, apo. Kërë vetën, ati e majmala Muhammedi sasem. Qka tha, dhe zërë? Ama këtu ishin gjeni, jo, dhe zërë, gjeni. Sahabët ishin gjeni, dhe zërë. I than, ati, sa ta e dishin se kjo maj vjetër, sa i migjë. Tha shire, a jam majmal, ama unë kum le para tina. Ama nuk tham, zaj, unë jam majmal se ati. Kini pa di gjithë, unë jam majmal se ki. Po ti do vjetë dhe vlojë ki majmal. Po, ato vjetë, kur ti shumëzon me zero, kur gjomër s'kiti, pa janë zirë për para Muhammed Resulullah, po nuk shumëzosh me kurgja, Allah. Zero, zdel kurgja. Andaj shikoh dhe zërë, sahabët, se kishin problem. Andaj Omer Khattabit i thanë, o, prisi muslimanve. Ti pe merë Abdullahin, Abdullahin Abbasin, Gjallin Abbasit. Ki fmi mara, po edhe na këna fmi. Kini ba, do, minja rëdhët, aja, pas ka morë këta, edhe, ata bi edhe une. Po, kada, Allah, ka si të kuptuhe. E, Omeri dhe ishte mja vërtetu, tha oju njërës, po edhe unë me kam fëmi, Abdullahi me kam, po se më të morë këto? Unë jam të morë Abdullahi një Abbasin, ju për shqip një curë, po unë për shqip që të shka të hajë. A tha hajtë jo vetë një shka, shiko dhe mizan, hajtë jo vetë një shka. Ida gjë e nashrullahi vel fethë, spjeko më një. Hino njëzit, a, në tonë këta, tha sa që është? A i dike spjekimi, tha fol Abdullah. Tha kjo është alarm për e gjelin e Muhammedi sasem, edhe pak i me dek, tha që është o është. Se kur ka zbi që kësure, ka dek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Tha e mërë dhe shu njërës. Andë dhe se banë këta mizan. Jo, unë e ajdi, shka di jo dhe? Shka di? Shka mund është ti me i kontribu kësa i feje mu zhvillu kjo? A, por me shqit men. Kanë shqit filozofat plët, Allah. Sa ka filozofi, me bo veç mi lezu me ndalin, vallaj. Veç mi lezu, u shpëtham mi lezu, po kush ka lezu, dhe shava a thamë, vallaj, ki me këta, ki me kur kun su bajton, ka, sikur ai rasti ati cili ka dhanë nukëm studiu filozofien, këto ojna nuk janë dipula, po anë dipula. Hajë ti atë gjetërën. A të njarë, dikush thotë, du me të bindë. O, dha, miru me realë. Dhe zërë, kërkoj ndjes dhe Allah për zgjatin e kohës, e lusëmi Allah unë të barë kjo vëtë alë, që Zotë i unë gjellë gjellalu, da mundësoj me kuptu Kur'anin, e lusëmi Allah unë gjellë valë, që Zotë i unë të barë kjo vëtë alë,
Ramazanin të banë kabul sejzët, namazët krejt, e lusë për Allahun të bare kjeva talë, që Zotë i Angela, ku e kemi gabu Allahut na e falë, ku e kemi qëllu Allahut na shpëvlejnë, e kulu qavli hadha, vës të akfiru Allahi li, o lakum, vës të akfiruhu, innehu hu al-gafur rahim, alhamdulillahi, rabbil alamin. Na i bani Allahut.